me qënë se ne folëm për fituesit edhe për humësit, Berisha mbrëm tha që nuk fitova unë, fitoj demokracia dhe humbi Rama. Pse humbi Rama? Në fakt, dakord, ai është edhe unë po tisha fjalim shkrues i ish-kryeministrit, i doktorit, do bëja të njëjtin fjalim, pa diskutim, për të karikuar të tijet. E kuptoj. Pra është një fjalim motivues që ai tenton të karikoj të tijet, doktorin e kemi dëgjuar për herë që ra regjimi, ra qeveria e kështu me radhë. Në fakt, Rama ka humbur vetëm atë shansin për të qeshur akoma me Lulzim Bashën, por nuk ka humbur shansin për të patur një mandat tjetër. Do më thonë, shansin për të marrë Rama mandatin tjetër, ja jep më mirë se kushdo Sali Berisha. Kjo është pak por e sigur. Pra, nuk ka shanse që kjo rikëthimi Vulës dhe Logos të përkthehet në më shumë bështetja, apo edhe shanse përfitore për PD-n me Berisha në krye? E kundërta, Denisa, në qofë se dhe i dje, mospasja e Vulës, ishte justifikimi i doktorit për humbjen e zgjedhjeve, me pasjen e Vulës humb edhe një argument i bie edhe miti i humbjes zgjedhjeve për shkak të mospasjes Vulës. Pra, nëse Dje Basha ishte i lumtur, i sinqert komplet, ashtu siç di ti jetë vetëm Basha, që shqyqyr që ma hoqet këtë barë se kush shkonte në 2025 dhe humbte sërish, se u lodha duke humbur, doktori për marrjen e Vulës, unë mendoj se thell është i mërzitur, është i dëshpëruar, sepse ai kishte një kauzë, ai kishte një justifikim shumë të mirë për të thënë që ne kemi një arsye pse humbim zgjedhjet, dhe arsyeja është që Basha, ai Rama dhe gjykatat e tij na mbajnë të përçarë në duke mos na dhënë Vulën. Në momentin që kjo sag merr fund, atëherë më fal, cili do jetë justifikimi i radhës? Sepse nga ana tjetër Spaku ka thënë që do ngrem një, kemi një strategji që do e prezantojmë në janar për krimin zgjedhor. Pra do ketë shumë mbrojtje dhe në atë aspekt. Kështu që në këtë kuptim mua nuk më duket, pavarësisht fjalimit, që në kuptimin e strategjisë politike Berisha tjetë i lumtur që mori Vulën. E çfarë që mori Vulën? Do vinë 10 veta më shumë, po i duhen një 250.000 vota më shumë që të mundi Ramën. Çfarë? Në këtë kuptim, mua më duket sigur doktori sigurisht bën detyrën e sipërfaqshme, sepse fjala është shpikur për të fshehur mendimin e vërtet dhe disa. Kështu thonë filozofët grekë. Në këtë kuptim, ai është mjeshtër i kësajt, ai është një aktor jashtëzakonshëm, një eksperiencë brillante, dhe ditë sot atë që do turma dhe jo atë që mendon vërtet. Por në afat gjatë, unë mendoj se kjo nuk është në dobi të Sali Berishës. Ai do gjejë justifikime të tjera, ai do thotë më mbajtën moqën mandatin e tjera si këto. Patjetër se siç fituesi nuk gjykohet, humbsi e ka për herë një justifikim. As kjo nuk ka si diskutim. Problemi është që demokratët ose Shqipëria do ketë nesër një opozitë më të fortë që eventualisht do e detyrojë qeverinë të jetë më e përgjegjshme. Frikë kam që jo, sepse ata që kishin firmosur me krye Sali Berishën për interpelant sot, ishin Tritan Shehu, Albana Vokshi, 150 vjetë deputet me 300 vota, Flamur Noka, Ed Paloka, Albana Vokshi, janë të gjithë ata që janë larguar me vot në 2013. Dhe ti, për të fituar, për ta mundur kundërshtarin, duhet që ti jesh i besueshëm, jo të kesh një program të mirë. E bëri programin Lulzim Basha në 2021-shin, yll bote. Ja kishin bërë gjermanët, ja kishin qarë. Mirë, po problemi është që ti mund të marrësh Mehmet, ti nesër mund të ngresh nga varri Ramiz Alin, ti japësh një program që e bën Harvardi, dhe ti thuash dil, dele le zona, i thotë më votoni se do ndodhi kjo. Problemi është që kush e thotë, sa i besueshëm është ai që e thotë, dhe problemi është që këta janë të sprovuar në këtë lojë, pa harruar që në pushtetin vendor, se ne e dim si funksionon Shqipëria, administrata, vendet e punës, nderet, njëra, tjetra, ato janë me 6 bashki, është sërish disfavor. Ata s'kanë pushtet ekzekutiv prej 11 vitësh, është sërish disfavor. Njerëzit janë të lodhur dhe të përçarë, është prapë disfavor. Gara brënda demokratëve për të marrë partinë demokratike është e madhe, se tani nuk mund të themi çfarë diskutojmë kafeneve me miq nga rithemelimi,
por aty ka ambici, për shembull, nuk po them prapë emra, po një miku im që mund të ishte një politikan fantastik, një djalë i ri i ditur e kështu me radhë, i kanë futur bryla barbar ata 30 themelimit, flamur noka me shok, sepse kanë krijuar një rreth masonerik që nuk lejojnë asnjë tri që të ngrihet dhe të depërtohet dhe të jetë fytyra e re e rithemelimit. Dhe laj thaj kanë ngelur ata që ishin, kështu që Edhe diçka të fundit, Flokër, se ne kam përshtypjen do flasim gjëre gjatë se çfarë ndodh me PD-n tani, por edhe me Bashën, po te Basha doja të ndaloja pak, se ti e përmende për ta përfunduar. Ti e përmende çfarë ndodh me Bashën, se dhe ai vetë tha që nuk kam hallin e fatit tim personal në politikë, se mua kauzat më pëlqejnë, disa betejë e kam fituar, disa të tjera i kam humbur. Të tjetë ku do shkojnë, pra ata që përgjatë këtyre dy viteve gjysmë i qëndruan në krasë, nga dje nisën të qarkullojnë emrat që mund të levizin nga Basha tek Berisha, mendojnë që do e kenë guximin për ta bërë, apo do të qëndrojnë Bashës në krah, edhe nëse flasim qoftë për rekursin e gjykatën e lartë, apo edhe për krimin e një force të re politike? Ka dy kategori njerëzish, Denisa, që Basha ka pasur pranë. Kategoria e parë, edhe unë kam miq ndër ta, ishin ata që realisht e besonin Bashën. Pra nuk kishin folur më herët se si Basha të gënjen me të tjerë miq që ishin larguar nga Basha dhe e besonin. Pra ata më vjen keq, më dhimbsen dhe unë kam komunikuar mbrëm me ta dhe ata më thanë që ne nuk do ndalemi, ne do vazhdojmë përpara e kështu me radhë. Pra dua të them që një pjesë të tyre Basha do i ketë me veten nëse vendos të hap një parti të re politike që nuk i duhen as firma sepse është deputet. Nga ana tjetër, një pjesë tjetër demokratësh që janë më të skalitur, që janë më të sprovuar, po dhe më pragmatist, ki parasysh që deri dje Bardhi dhe shumë tjerë që janë në grupin parlamentar të Partisë Demokratike, ishin njerëz që ishin me Bashkë. Pra eventualisht Bardhi dhe shumë tjerë që janë me Berishën sot kanë kontakte me strukturat e Partisë Demokratike që ishin tek Basha. Dhe sigurisht që është një lojë tani që do jetë një lojë merkatoje. Pa diskutim do jetë një lojë merkatoje. Do i thuhet që ty do të vendosë në listë, s'ka gjë të 10-tin në fjerë, por do jesh në listë dhe herën tjetër mund bësh deputet, po fituam. Pra është merkato, është joshje, është pazar. Është pazar, po i favorizuar në këtë pazar, sigurisht që është Sali Berisha dhe Gazbardhi, sepse në finale ata janë më të fortët në grupin e tyre. Dakor, Flokër, faleminderit shumë për këto minuta dhe për këtë analizë që na solle. Shpresoj të ritakohemi përsëri. Ishte shumë kënaqësi. Përshëndes. Me kënaqësi. Faleminderit.